Zonja dhe zotrinë të nderuar, ju përshëndesim. Ju urojmë mirëseardhje në minutat e emisionit Dyra, siç është bërë tashmë në traditë në radio televizionin tonë, në orën 21 të mbrëmjes për çdo javë dhe ditë martë. Ne vim tek ju me një takim shumë interesant, një takim i cili evokon vetëm vlera, vetëm mbresa, kontribute dhe figura të shquara. Kështu do të bëjmë dhe në puntatën e sotme në fakt. Kemi sjell këtu personazhe të fushave të caktuara të jetës, siç është arsimi, mjekësia, po kështu sporti, arti dhe kultura dhe gjithçka tjetër. Ndërsa nuk kemi harruar dhe lënë më njan edhe fushën patriotike apo të atyre emrave të cilët kanë lënë një gjurmë të caktuar edhe pse në një regjim i cili paka shumë përveç se i humbi emrin, i humbi gjithçka. Të nderuar televizionistë, kam kënaqësinë që mbrëmjen e sotme ne të flasim për një njerëz i cili tamam, ta themi shqip personifikon idealin kombëtar të vlerave që mbartte. Do të flasim për Zalo Fama Kolonja ndryshe. Për këtë qëllim kemi të ftuar në studion ton djalin e tij, të birin Skënder Fama. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur sot. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Kënaqësi t'ju kemi në studio. Për të gjithë rishikuesit që duan të dinë dhe për mua personalisht pse jo, e fillojmë fillimisht bisedën se kush ishte Zalo Fama. Na sillni një profil të tij të hershëm, ku lindi dhe si u arsimua. Baba im ka lindur në Kolonjë. Arsimin fillore ka kryer në Kolonjë, të mesmi në Korçë dhe pasaj të lartë i jashtë shtetit ku e specializuar për administratë kryesisht. Po. Ndërkohë, në këto vite që ka vijuar arsimimin, çfarë spikastet e ka ishte i përgatitur, e kishte dëshirë mësimin? Që në vogli, që në moshën në kur vazhdon dhe shkollën fillore, shkush si zënësimi mirë i asaj klase. Po ashtu vazhdoj në shkollën e mesme dhe në të lartën. Për rezultatet e shkëlqyre që kishte gjatë gjithë kohës, edhe kur mbaroi shkollën, u emërua më një herë pasaj në postet e larta të asaj qeverie. Po, le të flasim fillimisht për vitet e para të punës Zalo Famës. Në vitet e para, në vitet 26-27, u emërua për herë të parë në prefekturën e Korçës. Atje jo prefekti asaj, po një detyrë kryesore mbas prefektit kishte. Konkretisht unë nuk e di çfarë detyre ishte ajo. Po. Dhe pasaj në vitet 30 u emërua në Shkodër drejtori i policisë qartut të Shkodrës. Atë e ushtroi deri në vitin 1935, ku pasaj u largua me detyrë në Konispor, si nën prefekti Konisporit. Po. Gjatë gjithë kohës që ka qenë në detyrë, e ka ushtruar këtë me devotshmëri të madhe. E për më tepër, ishe shumë humanitar duke i ndihmuar njerëzit e varfër kryesisht. Kur ishe në Shkodër, jetonte në shtëpinë ish-ministrit të zogut edhe të ere Musajukës, familja jonë jetoj atje për 5 vjet, kishe shokjeri me kryetarin e bashkisë Zenel Prodanin, të cilin e kishe dhe patriotin e tij dhe mikun e tij. Dhe figurat të tjera të asaj kohë në atë rreth. Në ndej, pasaj ju e mërua në Konispol. Dhe si shme thot një shogu im, që ja është i biri ati Kristo Kirkës, që ka qenë kryetari bashkisë, unë e pyeta një herë dhe i them, po, pse baba jo shkoj në i marë dhe i matë shkoj në Konispol? Në të dyja këto me kishin në kufi me greqin, dushin kuadrat pregatitura. Dhe këta e tregonin edhe me vepra dhe me punin që benin të dy këta. Qëfar ndodhi më pas, zoti Skënder, u pushua nga puna? Në vitin 1939, kur erdhi Italia fashiste, pushoj Shqiprin, atëre babën tim e pushoj nga puna. Unë pyta një historian, i cili ka qenë pramtin atë kohë, Ibrahim Hoxha, i thash, cila ishte arsyeja që e pushuan babën tim nga puna? Atë kohë italianët dishin këtë gjithë kuadrot, edhe mësusat, të vishin këmishën e zezë të bëshin fashista. Baba im se prenoj këte, ta unë e kam këmishën time dhe kam këshë të bardë, panë si kundështar të tyre dhe pushuan dhe u këtyve në Kolonjë. Basë u këtyve në Kolonjë, atëre filloj lëvizja kunder italisë fashiste. Lëvizja patriotike. I matë mori pjesë në këshidën krajnor të asaj kohë në Kolonjë, dhe një kosisë mbas konferences e pezës, një grup krajnori këtyre, u morë me këshillat nacionalë shqimtare në përshatra.
në të cilat ky ishte kryesori natyrisht në atë në ndorë të vitit 1942 bën një mbledhje ku festonin ditën e 28 nëndorit. U spionuan në Italinë aty dhe u arestuan 60 burra. Këtë mbledhje kryeson të i matë mbit. Në këtë 60 ishte dhe baba im. Këta i muar dhe i shuan në burg në Korçë. Aty mbas pyetjesh ndryshme i mbajtën 6 muaj dhe mbas 6 muaj i liruan. U kthye prapë në Kolonjë. Në vitin 1923, pasaj kur u bë Shqipëria e Madhe atëherë, Kosova dhe Maqedonia ju aneksuan përkohësi Shqipërisë dhe shumë kuadro shqiptare shkuan në këto vende, i matë shkoj në Gosivar, e shkuan në Gosivar me detyrën e prefektit Gosivarit. Po. Oti në Gosivar të tregovoj një ndodhi ku ka qenë edhe daja imi e në zyrën e tije, kishin arestua sa njerë që ishin kundër regjimit të atërshëm, i shokjeron të një Gjerman dhe një përkthys në zyrën e tija, këtë merin pëlqimin e administratës. Po. Baba imi në basi pa listën e këtyre, tha nuk e kini të plota. Si se kemi të plot, po, tha, është edhe një tjetër bashkë me këta, tha, dhe shkroj e emrin e tia. Gjermani që ditur, i tha, kësa, këtia, që ka mundësi, tha, kje dhe kythët, tjil. Pra ndaj, tha, të urdhëroj, tha, kje ata të lirohen se janë të gjithë të pafajshën. Tri vjetë të pafajshën. Të pafajshën. Dhe qëpar ndodhi u liruan më pas, Mata? Po, ndodhi kjo, ata u liruan të gjithë, atë natë, dhe erdhen duke broritur në shpi, kje, në agëzimi që u liruan, se ishi në kushe shumë të vështira, i kishin futur një kanal të ujrave të zeza. Kjo vërtetua dhe më vonë, se baba im në 25-ën, në bashkëlirimit, u këthuje në Shqipëri. Dhe në korë që u arestua. U arestua me që ka qenë figure tjile ati regjimi. Mirë për kur doli gjykë në 25-ën në Kolonjë, peticionet e ndryshme që erdhe në Gosivari, për ndimat që u kishë dhe njëzve shqiptar atje, e bënë këtë lirohet në burgu. Bile një shqiptari dushit, që ka qenë atëhere në Kërçovë, më tregon të këte. Kur do mbyllë shkolla, mi Tatogja, qëhet këtë, kur do mbyllë shkolla në Kërçovë, e mori vesh baba jota dhe në morin telefon. Në thanë, atëhere, atë ditë që do bëni ceremoninë, e mbyllit shkollës, do më thërisi dhe mua. Edhe këshu vepruam në ta. Eftuam të në atë ceremoni, në mbajti një fjalip të shumë patriotik të, edhe në dhatë sa këshila se si duhet të shilim edhe që duhet të bëjmë për Shqipërinë, natyrisht. Pra, Zalo Fama erdi në Shqipëri pasi ishte emëruar prefekti Gosivarit, po vitin 1925. Po, në 25, në mars të 25. Sa ndodhe një vit më pas? Po, thash kë e arestuar aty, u lirua në peticionit që solën njëzit e Gosivarit, u detyruan të lirohet, dhe në basë lirimit, bile edhe administrate asaj kohë e pa që këj njeri kishe punuar jashtë, dhe kënishë kishë ndimuar, erdi dhe e urua në shpi për këtë u bëjë një ceremoni urimi në shpi në tonë. Për 1926. Në basë kësaj, pa kaluar shumë kohë, dhe më dhe më basë një muaj e zgjodhën dhe kryetar të frontit. Në basë identi një vit i liruar, atëhere e arestuam prapë në basë një vitin në majtë vitin 1926. Jo vetëm këte, po dhe shumë shok të tjerë, intelektual të asaj kohë, avukat, ofiser, njërës të njërë të edhe të fshatrave, po që ishin prej familje patriotësh, u arestuar dhe gjyse ishin një 30 veta, u gjikua në Korçë dhe babën të ujmë e kjojtën kryetar të grupit dhe dënuan me pushkatim. Dënimi më të rënda, po? Po, vetën babën tim, ndërsa tjerët edhe ata me dënimi shumë të rënda dhe ndërtuar, i dënuan me në kjim të një, me burgim të përjeshëm dhe i quen në burgjet Borelli, që a ju ishe burgu më i keki e sajkoja. Me gjithate, ajo sa ju ases këta nuk bërë në të vërtet asinke. Unë pjërë se këtë shogun tim, këtë që fukula dhe qikë më parë Niko Kirkët, që ka qenë i jati tia në burkë me babën tim, edhe vetë këj, i thash pëse u muar atere, pëse u futën burkët në atë kohë, qarë benë këta edhe juve bashkë me ta. Atere, me ndohë është ke Jugoslavia, tam
labëronte Shqipërinë, ta bënte Republikë të Shtatë. Edhe figurat që mund ta kundështonin, figurat patriotike, tha, nuk do ta duronin këtë, do të ishin në kundërshtim të kësaj. Edhe morën ata i futën në burg, kështu që u eliminua kjo klasë që mundet të kundështonte këtë. Dhe në fakt, të nderuar të shikues, referuar edhe librit, vëllimit të dytë të veprës Vlerat e qytetit tim të autorit Bashkim Kadiu, thuhet eksaktësisht, akt akuza e cila ka qenë ngritur për babain tuaj dhe që i cili më pas u pushkatua pikërisht në lidhje me këtë akuzë, ishte sepse ishte pjesëtar i organizatës antipopullore, thonin ata. Pjesëtar i ballit kombëtar, mik i ngushtë i shumë burrave që u ekzekutuan nga ajo gjykatë ushtarake, njëri me pikpamje dhe mentalitet të errët borgjez. Të sajuara, besoj këto, të gjitha siç kanë thënë. Të sajuara, ai ishte mjaft popullor babai, pavarësisht nga detyra që kishte. Mjaft popullor. Çfarë spikaste përveç popularitetit që kishte, karizmës ndoshta, por edhe trimërisë, edhe kurajos që kishte? Një bashkë vuajt si tia, në thiri para 6 muaj mua dhe vëllan tim, me që jemi të vjetër, tha, tani desha të them diçka tha për babën tuaj, tha. Atere kur u dënua, nuk e humbi fare kurajon, tha. E priti me shumë gjatësi, tha. E, tregoj që... I ishte një burë i guximsh dhe burë trim në të gjitha kohët. Ndërkohë çfarë ndodhi pas pushkatimit të babait tuaj? Pas pushkatimit të babës tim, atëherë ne mbetëm me maman tonë, ishim tre fëmijë, mi i madhi isha unë. Unë atë kohë isha 10-11 vjeç. Motra e dytë ishte mbas me 2 vjeç dhe mi vogël ishte vëllai im agron, quhet edhe vëllai. Ne natyrisht mbetëm pa përkraje tani. Diku në ndimonte Herdaja, në ndimoni kushërin të babës. Në fund, unë bashkë... Aqë më tepër a i ceni në biografi po, që baba ishte pushkatuar? Po, natyrisht, po të kisha të biografi, shiko sa shumë shiko është kjo. Kur isha ati, unë në vitin e 4 të shkollës, isha në zënë shumë i mirë. Dhe mësusi bërë një tabelë nderi, mua më vunë në kryet të tabelës nderit. E thiri këshili pse vë atë, se është i biri filanit, ta bilderi, po që ati bej, tha, është mi mirë klasës, do të vetë detyrimishta. Unë pasaj vazhdova shkollën 7 vjeçare në Ershek, bashim barova, rrugë tjetër s'kisha, më mori Halloja në Berat, jeton të balë Halloja ime, ishe martuar me një mësuse me emrin e Kuranxhiti, edhe ata një familje patriotësh e Skraparit. Jo kur anë gjithi bëra vitin e parë në shkollë pedagogike në Berat, mirë për fatin tim të kejtë dhe tatia, e kur anë në pushuan atë vit dhe edhe që punëtor në Durrës. Atër edhe unë bashkë me Allon, erdhëm në Durrës, po erdhëm e vonesë sa gjeti një fari shtëpije shumë primitive, u futëm atje, unë atë vit me kjerda me vonesë, duke vazhdova do atë vitin e dytë të gjimnazit, po fillova punë në shëne si normist. Punova 2 vjetë në shënë në atë kohë normisht, një nga vitet vazhdova shkollën natës dhe bëra vitin e dytë. Pasaj në vitin e tretë, kësha mbledhë dhe sa ligë gjatë kohës së punës, vazhdova gjimnasit të tretë dhe të katërt, po duke detur në Halloja ime, dhe në basi barova vitin e katërt, atëre kishe nevojë për mësusa, bëra një kërkes dhe me mëruan mësus në fshatin Manës. Manës të Durësit, në Londën e? Në Manë, jepja matematikë, fizikë. Në atë vit, dhe me thënë në vitin 1956-1957, unë vazhdova dhe shkollën pedagogike me korespondencë, se atëhere nuk në merin ushtarë kër ishim të mbaruar me shkollë pedagogike, aty e mbarova shkëllkyshe me shkollën pedagogike. Një kosisë më doli e drejta e studimit, po me një shok që e kisha ndihmuar që vazhdo në të shkollë e natës, dhe që në atë kohë ishte me kushtet të mire, ishte drejtor në ndërmarje, a ju më ndihmoj dhe bashkë me të filluam të vazhdojmë degën e ekonomike në fakultet, në universitetin shtetëror. Vazhdova 2 vjetë në shkollën ekonomike, dhe pastaj me kisha arsimtar, shefi arsimit kërkoj që mund të ndronja degën dhe shkoj në shkollën, në degën pedagogike, vazhdova pedagogike dhe më barova për në fakultetin e matematikës në vitin 64 e kam baruar. Më basi u këtheva në Austria, vazhdova prapë në arsim 2-3 vjetë, në vitin 1968 më pushuan dhe më quan në shënën e Durrësit.
Ati punova në fillim si punëtor dhe pasaj si punëpërgjesi me një brigadë të ashtjeshme. Njëkohësisht me që drejtorin e shkollës që ishte të ndërtimit e kisha dhe shok, më njifte në arsim, ma mori dhe jep një mësim në teknikur me ndërtimit një 6-7 muaj dhe pasaj shefi kuadri dhe na te imo hoqëse jo. Unë nuk isha i përshtashëm për dhe në mësim për biografin që kisha. Pra, ju kanë djekur, si thuash, në ndërvite kjo pjesa pa tjetër, pa tjetër. E biografisë. Biografia. Për shkak të pushkatimit të babait tuaj, ndërkohë që ai mund të ishte shembulli më tipik i heroizmit dhe patriotizmit. Edhe vetë ata, kuadro të larta të nomenklaturës atërshme, që i njifrin personalisht babën tim, Petri Dumja, Josip Pashua, të gjithë, me gjithë që baba im ishte kundështata quajnë të tyre, prapse pap në ana njerëzore e vlerësonin. Sa herë më takonin duke më përqafuar, baba jot ka qenë njeri i zgjuar, ka qenë patriot për të qenë, ka gabuar në këtë drejtim e quajnin ata. Gjithë janë me në këtë mënyrë, jo të më përbuzin krejtësisht. Po. Gjithmonë me vlerësim për figurën që kishte, pavarësisht se themi që nuk mund ta pranonin dot këtë gjë. S'mund ta pranonin se e ishe regjimi ati dhe vetë regjimi dhe atas si prenojme në fund, Petri Dume në pushkatuan. Ishe i nga të parët në kolonjë, i kishë bërë gjitha të lutrë. Zotë Iskander, sa vjeç ka qenë baba juaj kur u pushkatuan? Ka qenë 23 vjeç. 23 vjeç. E mbani mend figurën e tja, po keni qeni vogël në atë kohë? Unë isha 10 vjeç atëre, 10 vjeç i më 10, unë e mbaj mend shumë mirë. Edhe bisedat e ti dhe ato të gjitha. Bile mbaj mend edhe ata, që gjithë një kishte atë për Kosovën e për Qamërin i rifte zemra. Gjithë një dhe më këndon dhe një vjesh, më mëson dhe një vjesh në Kosovë e Qamëri do të valoj për sëri flamuj ku që zi e mbaj mend si tani. Gjithë një këshile ti e ishe kjo, ta duham Shqipërin, do të bëjmë Shqipërin. Gjithmonë në linjën patriotike me atë dashurinë në zemrë. Në drejtimin patriotik. Po, ndërkohë vim pak në vitet e demokracisë. Si është trajtuar, le të themi, figura e tij kaq kontribuese? Në vitet e demokracisë ku e vlerësua figura e tij, e vlerësoi vetë rreti, u dekorua me dekoratën më të lartë, pishtari i demokracisë. Po. Ne si familje pasaj, që në ditët e para e përqafuam demokracinë. Po. Që në ditët e para, unë në dhjetor të 90-s, kam qenë antari Partisë Demokratike në Durrës. Po ashtu vëllahim, motrahim edhe të gjithë ne ishim. Se ishit vuajtësit më të mëdhenjtë atë sistemi. Natyrisht. Unë gjatë demokracisë kam pasur në degë edhe kryetar seksioni kam qenë, kryetar pushteti kam qenë e lagjënumin edhe të gjitha, po ashtu vëllaj im, agroni ka qenë edhe aju, kryetari i pushtetit, kryetar seksionit dhe të gjitha. E pritet me dashurit madhe, le të themi, po e pritet me dashurit se ishim njerëz të goditur dhe donim demokracinë, donim atë që donte dhe baba jon. Ai për atë ishte. Cili është këndvështrimi juaj për atë sistem, për atë regjim? Përveç përjetimeve që keni pasur, këndvështrimi, mendimi, opinioni juaj? Për atë regjim, e din të gjithë, ishe regjim gjakatar. Aju nuk vrava ata që i qonë të kundështarë, pa vrava edhe ata shokët e ti që ishin luftë me te, apo jo. Dim të gjitha shemblë dhe gjitha ta vëdhejshat më dhejnë që ishin të luftës e gjithu shvarosën, me ti vetëm e në Verhoxha me këta që ngriti në vonë. Po. Që së patën asë që kontribut këta tjerët, këshu jemi dëshmimtar të gjithneve, apo jo. E vërtet. Ju vini me vogënë, masë si vini, po neve që jemi më të rritur e dim, qa kontribut kishe për shemblë Lenka Çuko. Ndërko, qëfar ju është thëmë për babajnë tuaj në gjithë këto vite? Unë një rasë po të tregoj këshu kërë, kam ardhur në Durrës, isha i ri atere, në moshën 14-15 vjeç, dhe vete kjethem në një berbera aty. Ajo kishë kja në Konispoli, ke njifte babën tim. Tha, më pyeti i kujtje, dhe nga je në Kolonje, i kujtje, i thashi filanin që i njave me babën tim. Sa herë kam ardhur në shpitha, të kam kjethur në ty, tha. Për babën ten, tha, unë jepja gjithë pasërinë, tha, vetëm atët po se gjendë e gjitha. Ishe njeri i thjeshtë, edhe sakrifikon të këshu vetëm për këte, për mënyrën se si sidhësh në të gjitha ta. Nëse baba juaj nuk do ishte pushkatuar nga i sistem,
Si do ta imagjinonit ju të ardhmen e ti, të ndritur besa? Jo, të ardhmen e ti dhe të ardhmen tonë. Se neve me që babës i ndodhi kjo, neve na o pribua shkollimit të gjitha tjera. Në që se baba jonë do t'ishe gjallë, ne do i kishim të drejtat këto. Jo vetë mua që s'mu dha e drejtet e studimit, për nuk ju dha asë fëmijëve të mi. Do se djali imi matë ishe më i mirë i klasës në atë kohë. Edhe i vetëmi që dinte dhe dy gjutu, oja nuk ju dhaj drejta shqutimit. Unë, fëmijët e mi, tani në kone e demokracisë, më baruan shkollat e larta. Baruan vetëm shkollat e mbeshme. Unë kam dy djeme dhe një vajsh, edhe të tre këta e më baruan shkollat e larta tani, më baruan në universitetin Shkodër. Po tani në kone e demokracisë. Në kone e demokracisë. Në kone e demokracisë, baba të thashë, u vlerësua me, u dekorua me atë dekoratën ndërmë të lartët, pishtari demokracisë, që pak veta u dekorua në atërë në Kolonjë, si në Kolonjë pati shumë... Të dënuar, në temi. Të dënuar. Pa rrethin që është, rreth i vogël, që është Kolonja, rreth 20.000 banorë, është e kohë, ishin 270 veta u dënuar me pushkatim. Vërtet? Pse pikërisht më vonë për shtypje kjo gjë në Kolonjë? Apo ishte një zonë do shta që kishte lidhje më tepër me patriotizmin? Problemi ishte këtu, kolonjarët ka qenë patriot në fakt. Patriot dhe kishe shumë figura të tila në Kolonjë. Mirë po që patriotet nuk para i kishe kjef e në veri. E ndonë të njerëzit të ishin poshtë dhe të sëtia. Edhe shumë, u dënuan shumë veta në Kolonjë. U dënuan. Zoti Skënderu, në falenderoj për gjithë shka thamë në lidhje me figurën e babaj tuaj, Zalo Fama Kolonja, i cili ka qenë një shembull tipik dhe temi i patriotizmit, i heroizmit dhe dashuris madhe për atë dheun e ti, dhe që pati atë fund të hidhur fatkesisht, që u pasoj dhe ju më pas në vështirësit gjatë jetës. Edhe unë e falenderoj televizionin, për të gjithë emisionit që jepi televizionin, edhe në veç që anti për edhe këto figurat të mëdatë të popullit tonë, i javë në duke meritat e tyre. Faleminderit, ishte vërtet knejsi. Të ndëruar të reshikues, përfunduan këtu minutat e emisionit dyra në Radio Televizionin Adrianet. Ne e folëm për një nga figurat e shquar, atë fushës patriotizmit dhe trimërisë asaj kohë, të aty regjimi i cili mori shumë çka nga një jetë e vuajtur atyre viteve. Ne e folëm për Zalo Fama Kolonja dhe të ftuar në studio kishim djalin e tij, zotin Skënder Fama. Faleminderit, zoti Skënder. Ndajemi këtu bashkë për të riparë në një emision tjetër dyra. Minuta kofshim.